Pasioni për shpejtësinë gati sa nuk u ka kushtuar shtrenjtë 4 personave. Dy të rinj kanë nisur një garë me makina mes tyre, gjë që ka përfunduar me përplasjen e rëndë në zonën e kombinatit, që për shkak të një parakalimi të gabuar të njërit prej mjeteve, ka përfshirë edhe dy automjete të tjera që udhëtonin në drejtim të Tiranës. Në aksident u përfshin automjetet me targë TR-5201P tip Fiat Punto, një tjetër tip Skoda me targë TR-679A, si dhe dy automjetet e tjera me targë AA-114AZ dhe TR-544F. Dëshmitarët në vendngjarje bënë të ditur se përplasja ka qenë mjaft e fortë. Gjithçka ndodhi rreth orës 15:00, duke shkaktuar plagosjen e 4 personave, dy prej të cilëve në gjendje të rëndë, të cilët janë dërguar menjëherë në spital. Ndërkaq, sikur të mos mjaftonte kjo, dy drejtuesit e mjeteve të tjera janë përfshirë në një sherrë me grushtë mes tyre për ngjarjen që ndodhi dhe shkaqjet që çuan deri në përplasje. Policia ka vënë pranga dy drejtuesit e mjeteve, që do të akuzohen jo vetëm për thyrje të rregullave të qarkullimit rrugor, por edhe për ushtrimin e dhunës. Të plagosur kanë mbetur Miranda Basha 38 vjeçe, Lorenc Jashari 31 vjeç, Mateo Basha 17 vjeç dhe një 15 vjeçar me iniciale së Shahu. Ngjarja shkaktoi probleme të mëdha në qarkullimin rrugor dhe policia rrugore u kërkoi mjeteve që prisin në radhë të shmangnin kalimin nga rruga e kombinatit e të kalonin përmes një rruge dytësore. Aksidenti i rëndë mblodhi dhe qytetar të shumë të kurështar, që u bën dëshmitar të kësaj përplasje, që nisi si një garë me makina.